shenjtori i ditës. Më tretë të këti muaj festojmë. Kujtimin e ushënarve Dalmati, Fafsti dhe Isaku nga manastiri Dalmatoni Konstantinopojës në shekullin e 5. Kujtimin e miroprurses Salomi, gruaja e Zebedeut dhe nëna e apostujve Jakovi dhe Joani. Kujtimin e jiro dëshmurit Stefani, papa i Romës në vitet 253-257. Kujtimin e dëshmurit Ransdent nga Iviria pra Gjorgjia në vitin 457. Kujtimin e ushënarit Kozma Murk në shkretëtirën e Palestines në shekullin e 8, kujtimin e ushënarit Joani Igumen nga manastir i Patelareas, kujtimin e ushënarit Theoklita Qudibërse në shekullin e 8 e 9, dhe kujtimin e ushënarit Theoktisti Qudibërës nga Përpondida. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Oshënare Theoklitoja. Ajo lindi në veri perëndim të Azis së vogël dhe i gjithashtu shkëlqeu në kohë të Theofilit, pra në vitet 829-842. Prindrit e saj, shumë shprestar, Konstantini dhe Anastasia, e frymëzuan me besim, por edhe i bën presion për ta martuar me një burr gjithashtu të virtytshëm, Zaharin, me të cilin jetuan bashkë në harmoni. Ajo studionte sistematikisht shkrimin e shenjtë, lutej nxehtësisht dhe jepte lëmosh me dorë të lëshuar, derisa parandjeu dhe paratha ditën e fjetjes së saj. Trupi i hirshëm rekullonte. Përmendë gjithashtu mëtej se mbeti e paprishur dhe çdo vit, kur i ndronin pra rrobat, i pristin thonjtë që i rriteshin si ti ishte gjallë. Përderisa shenjtoria nëpër sinaksar cilësohet oshënare, mendojmë se mbas vdekjes, siç duket, të burrit të saj, mbas se ajo përqafoi jetën murgjërore. Një gjë të tillë do ta dëshironte kurdoherë, meqense virtytet i kishte kultivuar që në kohën kur ishte martuar. Për sa i përket emrit Theoklitoja, greqisht do thotë e ftuar nga Perëndia. Dëgjuat shenjtori i ditës.